Ainda tenho uma guirlanda, está ali, nem eu tenho de bucos para não. Porque eu me tenho para ir para não, mas do curso seguro, a tua caminha tua, mas sei que isto é avante, mas sou mulher virgente. Manhã, arquitetura, antes do bucos, a sátia, um dia a minha meta. Camperia tua, já este shumë të bukur, a përderi sa ecja në për rrugët e Romës. Dhe gjithmonë kam dashur që të bëjmë një seminar atje. Dhe tani duha të ju flasë për seminarin në Romë. Seminarin në Romë do tjetë një vendim magjik për ju. Nga se kam vendosur që të zgjeroj disa pika tek seminari i ëndrave. Dhe ky do quhet seminari i ëndrave 4. Seminari i ëndrave ka më shumë të bëjë me biznesin. Si të bëni biznes? Kush duhet të bëjë biznes? Çfarë është biznesi? Cilat janë ëndrat që mund të realizohen? Është një seminar shumë i fuqishëm. Ai ka filluar nga seminari i ëndrave 1, që është mbajtur në shtëpinë time në Tetov. Pastaj në Brezovic, 2 shifë 3 shi, dhe tani në Romë. Edhe shpresoj se nëse keni ndjekë këtë seminar, ju e dini se qëfar fuqie ka këj seminar. Nëse nuk e keni ndjekë, do ta keni fatin që të jemi bashkë në përvendet më magjike të Romës, pas meja është fontana e dëshirave, e cila lidhet shumë me energjinë dhe të cilën jam duke e përçuar tek ju. Jam shumë e lumtur që më në fund u realizua ky plan, që I am power të bëj një seminar madhështor në Romë. Hoteli ku do mbahet seminari është jashtëzakonisht i bukur dhe luksos. Sala e seminarit është madhështore. Ju do të ndiheni si mbretër dhe mbretresha. Dhe do të ndiheni energjinë dhe fuqinë tuaj si asnjëherë më parë. Edhe unë e di se pas këtij seminari, ju do t'i ndërmerrni hapat e duhur për të arritur suksesin. Ky seminar pra shfaq të rejat e fundit sa i përket biznesit, sa i përket ideve të ndryshme të biznesit online, dhe ku t'i gjeni parat për ta bërë ëndrrën tuaj e realitet. Jam shumë e lumtur vërtet që do jemi bashkë, mezi si pres që t'ju takoj. Të shkojmë të vizitojmë Koloseumin. Një vend ku jam bërë betejë të mëdha. Për çfarë? Dhe sti. Çfarë është ky qytet që në të kaluarën ka qenë perandoria që ka sunduar gjithë botën? Është okej të shkoni në Romë, ta vizitoni këtë qytet.
është bukur. Por akoma më bukur është kur gjithë këtë ti udhëtimi i bashkan gjithët fuqia e seminareve të I Am Power. Ky seminar pra do sjell tek ju një fuqi të re, një energji të re, një dritë të re në shpirtin tuaj, që ju të ndërmerrni veprimin për ta bërë ëndrrën tuaj realitet. Unë ju mirëpres. Dhe gëzimi im besoj se shprehet për mes syve të mi, për mes çdo gjëje që rezatoj për ty. Nga se në vërtet nuk e di, apo që nuk e di. Dhe çka është ajo më që më shumë mua më rezonon është të një Sokratit, dhe nuk di ma që nuk di. Nga se të di sa fuqishme janë seminarët dhe të mos marim pjesë aty, atër vërtet ne nuk e di. Vërtet nuk e di. Nëse unë ju them se një seminare transformon jetën tuaj tërsisht, ju nuk do të besoni. Ka raste të ndryshme, ku mjekët ju kanë thënë diagnozat ndryshme nga të cilat njerëzit kanë rënë në një depresion të thellë dhe s'kan ditë çfarë të bëjnë me jetën e tyre. Dhe pas pjesëmarrjes në seminar, kur ka shkuar përsëri tek mjeku, mjeku i ka thënë çfarë ndodhi me ty? Si u shërove kaq shpejt? Ai thotë me mendjen e tij. Ah, more mjek, të të kisha dëgju ty. Unë sot dhe të isha në arkivon. Ndërsa në tani, po kryojnë biznesin e ëndrave të mija. Ata erdhën në seminar dhe nuk e dinin ku shkonin, kishin shumë pengesa gjatë rrugës së tyre. Dhe më thonë, asnjëherë nuk e kemi besuar se kaq transformim mund bëj një seminar. Imaginoni pra se çfarë transformimi do të bëjë për ju seminari në Rom. Imaginoni si do të jetë energjia në atë sallën, fotografitë së cilës janë në mbyll paqe. Dhe në çdo gjë kemi afër. Të gjithë vendet më të mrekullueshme të Romës i kemi afër. Seminari pra do të jetë me datën 18 nëntor. Ne takohemi në datën 17 nëntor. Dhe i kemi të caktuar vendet ku do të shëtisim atë ditë. Premtem. Do njemi me njëri tjetëri. Dhe do të knaqem me darë këtojmë i pofë. Me 18 në është seminari, në që do të thotë se ditën e kemi brenda në salë, në seminar, dhe në mbrëmje përsëri kemi vendet mrekullueshme të Romës që ti vizitojmë. Edhe është një surprizë shumë e veçantë për ju, sepse do të fusë në një aventurë, tek e cila ju do të shikoni gjithë historinë e Romës. Dhe atëherë do të kuptoni saktë pse vendoset të
jeni atje. Dhe do ta falenderoni vetëm pa fund që ishit aty. Dhe të dielën e kemi gjithashtu të lirë që të shikojmë vendet ma gjepsise, historinë ma gjepsise të Romës. Unë juroj që ju të vendosni më shpejt, të na shkruani dhe t'jeni bashkë me ne në këtë seminar të ëndrave numër 4. Seminari I ëndrave numër 4. Ku në mënyrë speciale flitet vetëm për biznesin. Por edhe pse është seminar për biznes, besoni se seminaret tona ndikojnë në shumë gjëra që ju kaloni një jetë dhe ju transformojnë totalisht. Unë ju mirëpres dhe ju them që jemi në Romë këtë radhë dhe në suksese sigurisht.